universitetit shqiptar, nga një investitor i huaj në vendin tonë, që si pas medjave kërkon 100 milion euro dëm shpërblim nga shteti shqiptar, ka nga shqiptar dhe shqiptar që përbojnë taksat me në cilën bëjt kështë. Përfaqësimi dhe mbrojtja e interesave të Republikës së Shqipërisë në gjykata e arbitrazhit ndërkombëtar është kthyer në një rrezik të madh kërcënues për financat dhe stabilitetin ekonomik financiar të vendit. E them këtë me përgjegjësi të plotë shtetërore, pasi në këto muaj të fundit, kur ekonomia nuk po e rimerr dot veten, nga tragedia e dy tërmeteve të lipasnjëshme dhe pandemisë së COVID-19, dhe kur po rritet dita ditës niveli i borxhit publik me hua letra e qindra milion dollarësh në institucionet financiare të huaja, kur një barë të rëndë po shkakton për financat e vendit pa përgjegjshmëria dhe veprimtaria jo transparente e institucioneve publike për kundrejt respektimit, ruajtjes, ndryshimit apo mbrojtjes së interesave të shtetit shqiptar përballë shoqërive koncesionare, apo në cilat shteti shqiptar ka hyrë në një marrëdhënie të caktuar juridike. Që në datën 13 korrik 2020, kur në media u bën publike shifra mjaft shqetësuese që reflektojnë rritje të nivelit të detyrimit të akumuluar të shtetit për çështjet e humbura nga Republika e Shqipërisë në gjykatat të arbitrazhit ndërkombëtar, detyrime që shkojnë mbi vlerën 100 milion euro për vetëm një çështje, në mënyrë zyrtare, me shpresë të menuar protokollit 291 në datë 13 korrik, i kam kërkuar avokaturës shtetit të dhënë për numrin e çështjeve në proces pranë gjykatave të arbitrazhit, ku Republika e Shqipërisë është parë dhe e paditur, si dhe të dhëna të rrethyre, përfshirë edhe strukturën që ndjek çdo çështje. Shërbimet e përfaqësimit dhe të konsulencës dhe të dhëna me mënyrën e përzgjedhjes, kontraktimit, shpenzimet dhe pagesat e kryera për to, apo në pritje për të kryer. Numrin e çështjeve të fituara nga shteti shqiptar në gjykatat e arbitrazhit. Numrin e çështjeve të humbura në gjykatat e arbitrazhit me të dhëna mbi efektin financiar pra detyrimin për shtetin shqiptar sipas vendimit, shpenzimet administrative për mbulimin e kostove të procesit, përfshirë shpenzimet për kontraktimin e shërbimeve të përfaqësimit dhe të konsulencës si dhe mënyrën e përzgjedhjes dhe kontraktimit të tyre. Të dhëna mbi faktin se nëse deri më sot për çështjet e humbura në gjykatat e arbitrazhit ndërkombëtar a ka referuar avokatura e shtetit çështjet në organet përkatëse për nxjerrjen e përgjegjësive individuale, administrative, civile dhe penale për dëmin e shkaktuar ndaj interesave financiare të shtetit shqiptar dhe taksapaguesve shqiptar. Po ashtu për çështjet hidro dhe të tjera kundër Shqipërisë, që sipas fakteve të bëra publike, Republika e Shqipërisë ka humbur çështjen gjyqësore në arbitrazh dhe ka një vlerë detyrimi prej 99.598.580 euro, ndërsa kosta administrative dhe ankimit për të njëjtën çështje ka vlerë prej 311.413 euro. Kam kërkuar informacion të plotë dhe të çantë, duke përfshirë edhe kopje të plotë të praktikës që me lindjen e konfliktit deri në vendimin e gjykatës së arbitrazhit të përkthyer zyrtarisht. Nga sa është bërë publike, vendimi i arbitrazhit për këtë çështje evidencon qartë veprimet individuale të autoriteteve shtetërore të subjekteve që quan në penalizimin e Republikës së Shqipërisë. Për fat keq, siç është bërë publike, deklaratat dhe veprimet edhe të kryeministrit kanë patur rol thelbësor në vendimarrjen e gjykatës që penalizon Shqipërinë dhe taksapaguesit shqiptar. Jam i bindur se pikrisht nevoja e tyre për të fshehur nga opinioni publik të vërtetën dhe përgjegjësitë e tyre personale janë arsye që kanë çuar në mosdhënien e informacionit për presidentin për më shumë se 2 muaj e gjysmë. Në datën 14 shtator, me shkresën tjetër me numër 2391, fraksion 1, i dhash një mundësi për herë të dytë avokaturës së shtetit që të përcjellë informacionin
edhe pse ishte me shumë vonesë dhe me shkelje të detyrimit kushtetues për të informuar presidentin e Republikës. Dhe i tani sërish heshtje e plotë. Kjo nuk tregon më për papërgjegjshmëri apo papësi në përmbushjen e detyrës. Por përpjekje hapur për të fshehur informacione kërkuar mbi detyrimet akumuluara nga shteti për çështjet e humbura në gjykatat e arbitrazhit ndërkombëtar. Dhe ja ku përsëritet sërish skenari me një çështje tjetër të ngritur që merr emrin Durrës, Kurum, Shipping, SHPK dhe të tjerë kundër Republikës së Shqipërisë, por që në fakt pretendimet lidhen me veprimet e institucioneve të administratës qeveritare. Shuma e detyrimit pretenduar këtë herë, 100 milion euro të tjerë, i vënë në dijemi mbi mundësitë e regjistrimit të kësaj çështje për shqyrtim kundër Republikës së Shqipërisë. Janë drejtuar poshtëpërsërisht Këshillit të Ministrave, Avokaturës së Shtetit, Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë, Ministrisë së Financave dhe Ekonomisë, Ministrisë për Rrobat dhe Punët e Jashtme, Autoritetit Portuar të Tubsit dhe Përdijni Kontrollit të Lartë Shtetit të ndjekin në urgjencë dhe përparësi trajtimin e kërkesës së gjykatës ndërkombëtare sipas afateve dhe kushteve të caktuara, gjithmonë dhe vetëm në mbrojtjen e interesave të shtetit shqiptar dhe taksapaguesve tan. Dhe të informoj menjëherë presidentin e Republikës. Nuk duhet të vihemi para skenarëve të errët që rëndojnë edhe më shumë financat publike të vendit. Ju rikujtoj të gjithëve se vetëm dje Banka Evropiane për ndërtim e zhvillim ka bërë një parashikim edhe më të zymt se sa i që pritej për të ardhmen e afërt ekonomisë shqiptare, më negativi, jo vetëm për vendet e Ballkanit, por për gjithë rajonin e Bershit. Parashikimi i rritjes ekonomike për Shqipërinë është -9%, shumë i lartë krahasuar me vendet e tjera të rajonit. Rënja ekonomike e Shqipërisë është sa dy fishi mesatare së vendeve të tjera të rajonit. Koha për parandalimin e rënjes numner të vendit është tani. Ndaj bëthirje, qeverisë dhe avokaturës së shtetit, që është direkte në nënvarsinë e kryeministrit dhe të sekretarit përgjithshëm të tij, ashtu edhe Ministrisë Financave dhe të Ekonomisë, që jo vetëm të bëjnë transparencë, jo vetëm të mbrojnë interesat financiare të shtetit dhe të taksapaguesve shqiptarë, por edhe të mbajnë konsiderat që po shoh në mënyrë strikte çdo kërkesë që sjellin pa kufi dhe me plane qesharake për të marrë borxhe në institucionet financiare tuaja dhe që kërkojnë lëshimin autorizimeve për negocimin apo nënshkrimin e tyre. Shteti shqiptar nuk mund vazhdoj të marrë borxhe pa fund dhe të rrëzohet për shkak të borxheve. Për të shlyer në mënyrë të veçantë dëmet e shkaktuara jo nga shteti shqiptar, por nga korrupsioni, papërgjegjshmëria dhe veprimet e paligjshme, për të mos thënë korruptive, të kryeministrit dhe të varësve të tij. Kur avokatura e shtetit në varësi të kryeministrit guxon dhe nuk i kthen përgjigje, kreu të shtetit jo vetëm që ka shkelje direkte të nenit 92 të kushtetutës, por kjo mënyrë sjellje provon qartë se brenda saj fshihet një qëllim kriminal. Dhe për këtë duhet dhe do të mbaj përgjegjësi individuale çdo person që nuk jep informacionin e kërkuar, por edhe ai që e ka urdhëruar mosdhënien e tij. Kushtetuta në nenin 92 të saj përcakton qartë se të gjithë drejtuesit e institucioneve shtetërore janë të detyruar të japin informacion dhe të dhëna me shkrim për çështje që kanë të bëjnë me detyrat e tyre para kreut të shtetit. Kushdo që shkel këtë detyrim kushtetues do duhet të përballet me ligjin dhe askush nuk do të mund ta mbrojë. Faleminderit. Po, zonja Zotka. Më falë, para se të jatë kjallë, këto janë dy shkresat, 13 korrik, dhe mbas heshtjes dy mujore, për sëri 14 shtatorë. Po. Zotë President, nuk e dija jeni jo me letrën që Presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës, Zotë Trump, i ka dërguar Kryeministri Trump, ku i kërkon që të dali nga nisma 17+1, drejtuar nga Kina dhe gjithashtu për zhvendosjen e ambasadës në Izrael. A do të ishit dakord me këto dy lëvizje? Dhe një pyetje tjetër. Ditët e fundit ju kemi parë shumë të angazhuar në rrjetet sociale me një retorik shumë të fortë në fakt kundër qeverisë. A është kjo pjesë e fushatës që tashmë edhe pse zyrtarisht nuk ka nisur jemi në prag? Në rrëtë parë, ju
sigurojnë të shkuara presidenti Trump, edhe bashkëshortë e si, si pas lene, së dyti, nuk jam unë ekspert për të përfshirë në çështje asë brënda Amerikës, asë brënda Evropës, dhe asë me histori shmangje dhe mëndesh për çështje tila, unë jam tu, sekretari shtetit, sot në mënyrë veçantë për paralajmëruar, për veprimtari kriminale të organizuar, që shkatron financat publike të shtetit, por edhe të ardhurat dhe financat e çdo familje shqiptare, sepse rritja e borxhit që askush s'mund ta llogarisë dot sot, dhe gjithë këto parashikime kaq të zymta që vijnë nga institucionet më prestigjioze ndërkombëtare, përveç krizës politike tërsisht artificiale, pa dyshim që mund të sjelli një situatë falimentimi ekonomik dhe financiar. Dhe shqetësimi im është se janë shumë çështje të cilat mund të penalizojnë Shqipërinë edhe në Shqipra prej miliarda eurosh apo dollarsh. E para. E dyta, shqetësimi im është se kemi mundësi dhe ka dyshime të arsyeshme për një lojë të dyfisht korruptive të zyrtarëve të caktuar të qeverisë. Që do të thotë, që përfitojnë dhe nga kompania e cila merë apo trashgon aktivitetin e investitorit të cilit i zgjidhet kontrata, por njëkohësisht këta zyrtarë të korruptuar bashkëpunojnë edhe me investitorin i cili humbet kontratën në arbitrazh, duke mos mbrojtur siç duhet interesat e shtetit shqiptar, duke përzgjedhur në mënyrë klienteliste ato kompani që duhet mbrojë shtetin shqiptar që i sugjeron kompania tjetër, dhe në këtë mënyrë ne shkojmë drejt një katastrofe financiare. Ky është shqetësimi im dhe shqetësim i madh i drejt. Ju shikoni, unë punoj me shkresa, sepse unë di të ndaj atë çka është shtetërore, institucionale, zyrtare, nga ajo që mund të jetë politike dhe nga ajo që është personale. Nëse dikush mendon që interesat personale do t'i vendos mbi interesat shtetërore, kombëtare, e kështu me radhë, duhet ta di që çdo firmë, se në Shqipëri mund të thuash çfarë të duash, sepse jemi në demokraci, po në shtet çdo firmë që hidhet në kundërshtim me kushtetutën, në kundërshtim me ligjet, me pasoja për financat e vendit dhe për funksionimin e institucioneve, mbetet dhe secili do mbaj përgjegjësi për firmën e tij. Zotria në fjalë. Ja ka marrë dorë, se asnjëri nuk firmos vetë. Flet, je porosin, edhe pastaj firmosin tjerë. Edhe në qeveri, edhe në parlament. Mile rastet më skandaloze në parlament, bëni sikur flet telefon, kur vjen momenti i votimit, edhe del për jashtë. Por çdo zyrtar në këtë shtet, që nga presidenti i Republikës e deri tek zyrtari më i thjeshtë, duhet ta di dhe duhet ta mbaj mend mirë sot, në mënyrë të veçantë, që për çdo gjë që firmos, do të mbaj përgjegjësi të drejtë për drejtë nesër. Sepse po të vazhdohet këtë mënyrë, ky shtet shëmbet. Dhe ajo që është shqetësimi im kryesor, nuk është kjo që thonë ju fushata, se ju dini kush ka hallën e fushatës, ati që si dilin votat edhe kur ishte vetëm i numëron të vetëm, edhe të një muaj. Shqetësimi im është ky, që kjo situatë skizofrenike, pa asnjë lloj përgjegjshmërie për vendin që vazhdon prej kohësh, bën atë që vendi të shpopullohet. Për 1000 banor nga Shqipëria largohen 12 persona.
Nga Kosova larguan 3.3 persona. 12 persona larguan nga Shqipëria për Libanor, 2.3 larguan nga Maqedonia dhe Riu. 12 persona larguan nga Shqipëria, 1 larguan nga Serbia. 12 larguan nga Shqipëria për Libanor, 0.7 larguan nga Malizi, Shqin. 12 larguan nga Shqipëria, 12 shqiptar, 12 të një treja, nga Bosnia, 0.6. Nuk kemi të bëjmë me migrim. Me migrim. Kemi të bëjmë me shpopullim. Ndaj, këti projekti për shpopullimin e Shqipërisë, për mes krimi të pasigurisë, edhe të rumpallës, nuk duhet më t'i bashkohet asnjë zyrtar në Republikën e Shqipërisë. Unë kam respekt për çdo njeri që është socialista, që është demokrata, që është në administratë. Firma do t'jetë firmë. Dhe në 26 prill, se cili do të mbajtë përgjegjësinë. Kam bërë çka kam bërë deri tani, të paktën sot e tutje do ta kem parasysh. Sepse ky shtet po vazhdon kështu 5 muaj. Merr kredi këtej për të larë borxhet e Beketit andej, borxhet e Kurumit tej, edhe të përfitojnë zyrtarë të korruptuar dy herë, tre herë. Të mos informohet presidenti i Republikës për i çështje kaq të rëndësishme shtetërore në këto kushte, kur kemi këto situata në spitale, kur kemi këto probleme ekonomike, varfërie. Prandaj bëthire gjithëve të rrisim përgjegjësinë e tyre shtetërore. Punën politike është tjetër gjë, po shteti është tjetër gjë. Po. Që trasin shpërndarë parlamentin janë më të shumë të në numër se ata që morën pjesë në 2 mars. Nëse shumica, socialistët, së bashku me opozitën parlamentare të hënën, do të miratojnë amendimet në kodin zgjedhor, a do të atë në të mërmernit ju këtë nismë se deri tani nuk ka dakordësi me opozitën jashtë për këto ndryshima? Ne janë dy gjëra ndryshme ku flasim për socialistët. Edhe unë edhe pse jam presidenti i Republikës, në bindet e mija jam socialist, si që kam qenë që në 1992, pavarësisht, sepse më duhet të jenë president i të gjithë dhe të respektoj kushtetutën, të shikoj interesin kombëtar e kështu me radhë. Nuk janë socialistët që bëjnë këto gjëra. Është një sekt që ka shfarosur çdo vlerë të mirë e pozitive që socialistë krijuan në këtë vend, i cili ka zënë prej gryke Partia Socialiste dhe kërkon të zërë prej gryke gjithë Shqipërinë, i cili është i sponsorizuar, padyshim, nga faktorë që kërkojnë defaktorizimin e Shqipërisë, kam thënë edhe më parë, dhe të shqiptarëve, dhe është një mashtrim i madh edhe për pjegja që bën kryeministri aktual për të thënë socialistëve sa i mban pushtet dhe për t'i nxitur ata në një betejë për jetë vdekje, jo për pushtetin socialistëve, por të oligarkëve, të bandave që komandojnë direkt apo indirekt shumë përfaqësues zyrtar të shtetit, të tutorëve ndërkombëtar që kanë interesat e tyre, që Shqipëria të jetë kjo që është, mos jetë një antar e Bashkimit Evropian. Dhe me qenë se përmendët ju socialistë, po ju them që nuk është Edi Rama që i ka sjell pushtet socialistët dhe që i mban pushtet socialistët. Ai ka sjell pushtet bandat, i dini se sa deputet kanë në parlamentin, sa kryetar bashkie etj. Etj. Dhe ka përvetësuar oligarkët dhe asgjë tjetër nuk ka bërë për socialistët. Kanë qenë socialistët që kanë ardhur në pushtet pa Edi Ramën, edhe kanë marrë Edi Ramën nga refugjat, edhe kanë bërë ministër, edhe kanë mbajtur 20 ca vjet në pushtet. Kështu që ai ato lërat me kodin Tilëri, sepse duhet ta di që është i pashpres në rast se humbjen e tij, që e kupton çdo qytetar në këtë vend dhe që e ndjen çdo qytetar në këtë vend,
kërkon ta kthejë në një tragjedi për Shqipërinë. Kështu që të respektojmë marrëveshjen e 5 qershorit. E vetëm gjë që ai mund të bëjë është të bëjë listat e hapura, me që ishte hallë me listave të hapura, 100%, dhe e ka propozimin për këtë gjë. Unë ju sigurojmë mirë absolutë që ai nuk e bën këtë gjë, për arsye se ai ishte një sebeb, ishte një mashtrim për të prishur marrëveshjen e 5 qershorit, i të shkruar nga që opozita e firmon si atë marrëveshje dhe sa lindet do të më thajë në opozitës, dhe dini ju pse ai nuk i bën listat e hapura. Jo vetëm se i deli është kontrolit partia socialista, se do votojnë socialistët, nuk do votojnë biznesmenët, ndërtusit dhe përfajsusit e oligarkve, por i kosisht, a i me listat të hapura, në asë një qarkë Shqipëris, nuk del deputet. Dhe da vërë vetën jo në 4 qarkë, por në 12 të pari. Ky është raporti ti me vetë socialistët, ky është raporti ti edhe me shqiptarët. Unë nuk kam interes ty në këtë çështje, po unë s'mund të rinë diferent, e kam kaq kohë. Që paralajmëroj që nuk do të hapen negociatat, po s'u bë kjo, po s'u bë kjo. Jo, kemi vetëm shampanjën e këtu, apo jo, dhe do të dhamë dekoratat, se o si negociatat. Nuk hapen negociatat, po s'u bë kjo dhe po s'u bë kjo. Jo, ne prap shampanjë, prap pesë, u hapën për herë 2 negociatat, u hapën për herë 3 negociatat. Dhe të marë fund, njërë e mirë kjo historie. Politikë, fiton, humbet, si në çdo aktivitet tjetër, si në sport, e ku do tani është kohë ai të mbledh forcat, të përballojë me sa dinjitet mund të ketë atë rezultat që ka prodhuar me qeverisjen e tij. Unë i ndaj gjithmonë, qa është që është shtetërore, është shtetërore, qa është kombëtare, është kombëtare, qa është politike, politike, qa është personale, personale dhe kur nuk i përzi. Po të ishe personale, zdo kësha bërë kur unë koalicion me Edi Ramë vitin 2013, se ju dini shumë mirë, se që poshtërsi bërja i e tje tjerë. Por, prap jam detyruar, për shkak të detyrës që kam, që të respektoj atë sigur që e ka i, se si e ka, së është vetëm, nuk është përgjësia vetëm e tia për e kujdo tjetër, atë detyrë që ka, pa ty si e ka, dhe mbi gjitha të bëj më të mirën për të ndihmuar vendin që të dalë me kosto sa më të pak nga kjo rrumballë qeverisje e këtyre viteve, këtyre muajve dhe këtyre ditëve siç e shikoni. Falë. Po. Zoti president e verës lidera të televizioni Ora, do doja ta nisja me një sqarim nga ana juaj, pra do të kërkoj një sqarim për një ngjarje jo të zakont, ndonë se interesante. Pse vendoset ta kthenin institucionin e presidentit në teatr dhe për këtë referohen shfaqjes së zotit Budina? Sipari, është drejtë që nuk është normale që të bëhet një shfaqje në presidencë, se po themi pavarësisht janë për aktivitete kulturore, muzikore dhe kjo. Por unë kisha pyetur çfarë është normale. Është normale që të shëmbet në kulmin e pandemisë, në gjendje të jashtëzakonshme, në mënyrën më të palishme kriminale, teatri kombëtar, në kundërshtim me jo vetëm me vullnetin e artistëve, edhe të gjithë intelektualëve dhe të opinionit, po edhe të Komisionit Evropian dhe shumë institucioneve që mbrojnë trashëgiminë kulturore në Evropë edhe në botë. Është normale të mos jepet leje zotit Budina dhe artistëve që të bëjnë një shfaqje qoftë edhe atje në rënojat e teatrit. Kështu që kur unë jam me kërkesë të tillë, padyshim rezidenca është e hapur për këtë çështje, por më që përmendot çështjen e kësaj shfaqje, duhet siguroj juve dhe të gjithëve që teatri do të rindërtohet
aty ku ishte, ashtu siç ishte, dhe jam i bindur që shfaqja e parë do të jetë profeti i Kokoshka, me edhe këtë nuk e vendosë unë, këtë da vendosin artistët, për në qëse kjo do të vendosit, unë do të presë biletën, do rezervoj biletën i pari. Po? Zëri President, ju keni kundështuar fort ndryshimet e njëanshme të kushtetutës, gjithashtu po kundështoni edhe ndryshimin e kodit zgjedhor, listat e hapura apo dhe koalicionet. A do ta refuzoni me dekret kodin zgjedhor dhe a do t'i drejtoni Venecës si që keni bërë në të shkuarën? Tani, ju e dini që ka momente kur unë nuk kam shumë dëshirë të flasë, por kalojnë veprim. Është e mira të respektohet pesëqeshori. Ju e mirë, është domosdoshme, sepse këtë e kërkojnë të gjithë. Edhe është përshëndetur nga gjithë nivelet më të lartë. Nëse ka një ndryshim të moralshëm që intereson publikut, intereson qytetarit, edhe që mua kënaqësim jep, nuk më jep shqetësim, është të hapen listat 100%, sepse kjo në ndihmon të forcojmë parlamentarizmin, pra japim mundësi qytetarëve të zgjedhin listë kandidatëve. Jo të votojmë për punësuarit e kryetarëve. Në qovë se do të shkelet e së shohet. Atere, përgjësia për shdo gjithë do t'im betet atyre apo ati që do të shkeli 5 qëshore. Sepse, unë do t'a konsideroj atentat kundër t'artmes Europiane e Qipris, kundër bashketesës demokratike dhe qytetare me disë të gjithë qytetarëve Qipris, dhe si një përpjekje për të instaluar përfundimisht një grushteti apo një jumt në Republikën e Shqipërisë që nuk do të pranohet me çdo lloj çmimi nga presidenti i Republikës dhe nga gjithë shqiptarët. Nuk flas për shqiptarët, flas për shqiptarët, ata që ndjejnë shqip dhe që janë krenar për origjinën e tyre dhe për më shumë se 100 vjet shtet. Të parë tanë, erdhën nga Amerika, erdhën nga Bukureshti, erdhën nga Stambolli, erdhën nga Sofia, nga Vjena, edhe kriju një shtetë. Ne nuk mund të lejojmë dhe nuk do të lejojmë kurse si instalimin e i grushti shtetit. Do të bëhet një shembull për gjithë botën, jo për Europën që nuk diskutohet, dhe çdo shqiptar, jo edhe me votë, po edhe me poezinë, Avzinelës, Jaliri i Avdekje, dhe me çdo mjet tjetër legjitim, do të ekzekutoj rivendosjen e rendit kushtetus, demokracisë dhe suverenitetit të plot të popullit shqiptar, që ka kaq kohë që në përkëmbet. Dhe t'jeni të sigurt ju, me që nëse përmëndit i kushtu socialistët, që ata do t'jenë të parët, sepse i dhanë Shqipërisë kushtetutën më demokratike, ishte merit e tyre, pas gërëminës 97-ës, në nëndorë të 98-ës, me referendum. Kështu që ju falenderoj shumë, do të ishtojmë kontakte, ku të dojtë në varsia dhe me zhvillimet, të gjithë do të shkoj mirë, falenderit, miru pashë.